Këtë qenën spitalore, Xhafer Kongole, Elbasan, edhe njëherë shprehen dhimbjen e thellë për humbjen e jetës së pacientës nga lagja vullnetare Elbasan. Gjithashtu mjekët e Elbasanit, pas arrestimit të dy kolegëve, shprehen ndinjatën dhe shqetësimin maksimal për arrestimin e dy kolegëve, një masë ekstreme kë marr ndaj tyre. Arrestimi i kolegëve tanë nga ana e policisë është një nxitim i policisë. Pas ata jo vetëm që janë mjek jashtëzakonisht të nderuar, por edhe nga më të përkushtuarit në kryen e detyrës. Mjeku reanimator Nikolaj Thana dhe mjeku kardiolog Mehmet Ibaj janë arrestuar pasi të dalin rezultatet e autopsisë së mjekësisë ligjore nga të cilat përcaktohet shkaku i vërtet i vdekjes së 25 vjeçares që ndërroi jetë një orë pas lindjes me operacion në maternitetin e Elbasanit. Është për të ardhur keq që policia tregohet kaq e shpejt në aksionet për arrestimin e bluzës të bardhë që shpëtoi pafund jetë njerëzore, pa patur kurrë fakte që i fajsojnë ata në kryerjen e detyrës. Natyrisht që ne nuk mbrojmë askënd, që është përgjegjës para ligjit, po jemi të shokuar nga prangosja pas një fakt që fajson kolegët Thana dhe Ibaj. Me keqardhje e themi që policia në ndonjë rast nuk është treguar aq e shpejt për të mbrojtur bluzat e bardhë kur ju është kërcënuar jeta apo kur pengohemi në kryerjen normale të detyrës. Prandaj kërkojmë që të tregohet respektimi të gjithë procedurave në rastin e ndalimit të mjekëve kur ka ngjarje si ajo ditës së hënë. Bluzat e bardhë Elbasanit garantojnë të gjithë qytetarët, pacientët e qendrës spitalore të Elbasanit, gjithmonë dhe në çdo kohë ju është dhënë dhe do të jepet shërbimi mjekësor më i mirë i mundshëm. Ndërkohë, kërkojnë që të kemi mirëkuptimin të gjithëve gjatë kryesit të punës si profesionist dhe nuk lejojmë askënd të spekulojë më ndaj bluzave të bardha. Gjithashtu, kërkojmë nga Parlamenti Shqiptar të ndryshojë ligjin që është në favor të bluzave të bardha. Keni bojkotuar operacionin sot? Bojkotim nuk kemi bërë, po një masë solidarizimi me kolegët tanë kemi bërë, qoftë kjo dhe morale. Operacionet i keni. Po mirë, s'ka rëndësi. Kjo është urgjencë. Kjo është urgjencë.